Pra, për te ofertës politike, qëndron gjithmonë populli, elektorati, ne. Mendoni ju, zoti Nurellari, se ne jemi qytetarë demokrat apo i thtarë të partive politike? Ne kemi 100% më të larta në Evropë, si pas studimeve që bënë European Social Value Survey, që është një studim krahasimor i për 2 vjetëshëm në gjithë Evropën, përsa e përket identiteti partijak. Do më thënë, identiteti partijak i shoqërisë është ndër më të lartat në nivel evropian. Pas nesh është Bosnia Hercegovina dhe ne kemi diku tek 20% e popullsisë që identifikohet me parti politike. Bosnia mos gaboj ka diku te 16 vendet e tjera të Bashkimit Evropian e kanë mesatarisht 60% herën e fundit që kanë kontrolluar. Po u bashkuvit i se kanë kontrolluar. Por prapë më kalem përshtypje kjo përqindje lartë, sepse të qenurit në një parti ose në parti tjetër është shumë rëndësishme nga që sistemi ekonomik institucional është shumë indikuar nga politika dhe përjedhoj njerëzit të shikojnë njërën e mbjetesis, faktikisht, rështimin në njërën kranë në kranë tjetër. Pra është një nivel partizimi i gjashur me kohën e monizmit të partisitet. Dhe në të aspekt, unë shikoj pak ndryshime, së të mos jashtë zonave urbane, në zonat periferike, ku një marrëdhënie shtetërore, një rrokë shtetërore është vendimtare, sepse mundësitë ekonomike atje janë shumë kufizuara. Jo më kot, kjo qeveri ka numrin më të madh në Evropë të njerëzve të punësuar në shtet. Do të thënë neve kemi ka përcyer edhe Norvegjisë, ne jemi 30.1% e njerëzve që janë të punësuar marrin rrokë shtetërore. Në këtë aspekt e kemi një lloj përfshirje kapilare të rrogave shtetërore, që për këtë mandej edhe në presion edhe mjetë shantazhi për mbijetesë në fundit. Që edhe në qëse populli zdo, faktikisht janë këto instrumentat pushtetit që detyrojnë që të votojnë në resht pa llogaritë votu pasaj që partia në pushtet ka ndërtuar një infrastruktur maramense të kontrolit në mjetë sistemit të patronazhisëve, të kontrolit të besnikërisë së votës së atyre njerëzve të punësuar. Që në këtë aspekt e shoh vështirë që të kemi ndryshime rrënjësore nga vetë qytetarët, aq më tepër që përqindja e qytetarëve që janë të varur nga shteti është shumë e lartë tani më që kemi një largim kaq të madh në emigracion. Unë për hir të vërtetës nuk i besoj të dhënave zyrtare të instatit, mendoj që është një manipulim i madh edhe është një akt historik i paimagjinueshëm që të manipulojnë kështu shifrat, sepse unë i besoj Eurostatit. Dhe kur shikoj që në 20 vjet vetëm në Bashkimin Evropian ka marrë 605.000 qytetarë të Republikës së Kipris shtetësinë. Dhe kur shoh që sipas Eurostatit nga 2012 deri në 2022-shin janë 660.000 qytetarë të Republikës së Kipris ose 23% e popullsisë që ka marrë rezidencë për herë të parë në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe këtu nuk llogarisim 10 mijëra që kanë shkuar në Britaninë të Madhe, Kanada ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por vetëm ata që janë në Shtetet e Bashkuara Evropiane. Janë shifra mjaftueshëm për të thënë që popullsia nuk mund të ishte nuk mund të jetë 2.4 milion, sepse i bie që të ketë mashtruar Eurostati. Edhe kanë vështirë ta besojnë që Eurostati të mashtrojë.